Ndeshën derbi të zgjedhjes së dytë Superligës së Kosovës në futboll. Ftojmë edhe kryesin e klubit të futbollit Besa, kryetorin e klubit Shëmsin Guazhelin, në antarën të kryesis e Lider Zema i në kryetorin Shkullin Doshën. Emocioni veçantë, u përshëndetet edhe zyrtarisht nga futbolli aktiv dhe nga klubi futbollit Besa në një atmosferë mjaft e mirë. Emocionet e tuaja? Janë emocionet veçanta, domethënë është shumë e vështirë të ndash prej një futbolli, sidomos prej kësaj atmosfere ku është një publik shumë i mrekullueshëm, domethënë ka ekipa shumë përkroje të mëdha dhe i falenderoj shumë dhe i përshëndes. Haxhi, u përshëndetet pikërisht në derbin më të madh të futbollit kosovar, ndoshta pra Besa Prishtina. Pa gjithmonë Besa Prishtina, Prishtina Besa ka qenë një lojë shumë rivale e fortë, domethënë, edhe shikueshmëria ka qenë domethënë interesimi më i madh, domethënë për këto dy, për këtë lojë, kështu që po shihet edhe sot, është një interesim shumë i madh, domethënë, edhe unë jam i kënaqur domethënë që më jap mundësia të përshëndet në tamam në këtë ndeshje. A di çka tash? Tash mendoj domethënë një herë për një herë jam pushim. Ma merë mende që do të angazhona farëndirë të rënjere apo të akshyri ma tutje. Do të mbetëm gjithës e si do më thonë në besën e pesë. Money.